punëtor. Dhe në basë të palët do shkëta zgjidhin në arbitrajnë në vëzirë. Legët ku janë? Këtë s'kuptoj. Legët kanë shkuar në shërbime, janë prishur në shërbime. 100 euro, po. Qa shërbime? Qa shërbime? Janë njëtoj këtë shërbime të arkitekt, topograf, edhe pronarë të tuaj të cilët në vëllë gjetëm dokumentacionin. Që nga vendimet e këshirës bashkëjak, që nga kur ishë ndërtuar lejën e ndërtim, gjithë komplet, gjithë të shërbime. Honorare, po ka shumë të, duke shumë të? Të tjenë 100 pronarë atje, në si përfajnë e pronë, të gjesh nga të tjenë pronarëve? Si? Qëfar i vjen i dhëmë pronarëve, temë? Si janë konsumuar 100 euro? Më falë të pysë, po të dhëmë një qatë, e? Kemi ndeqë nga momenti që është ndërtuar objekti nga ndërmarit, atërë nga ndërmarit e... Të arkiva? Të shtetit, deri në momentin që këto objekte janë kyrë në fondë e banesë. Keni këto gjitha me faturë që mund t'i, do më thënë, t'i përvoni? Ato e do t'i parasit në gjukatë në momentin që kërë do t'ria kërpon, do t'a bëjë konflikt civil.